E nisi fjallën e ti duke kërkuar falje ndaj tifozve lidhur me deklaratën e dhënë javë më parë mbi rritjen e çmimit të biletave. Trajneri Tomas Bërdariç e cilësoi veprim të nëzituar nga ana e tij. I want to give one statement for all Vlasnia fans. Duhet të kërkoj falje të gjithë tifozëve të Vlasnisë për deklaratat e mia të javës së kaluar për temën e rritjes së biletave. Nuk e dija që ishte në nivel kaq të disbalansuar kjo rritje e biletave dhe nuk është çështja ime, nuk më takon mua të flas për rritjen ose jo të këtyre biletave. Ishte diçka, një veprim i nxituar nga ana ime dhe për këtë edhe njëherë duhet ju kërkoj ndjesë. Kuqe Blut luajnë të dielën përballë Partizanit në Elbasan Arena dhe tekniku gjerman kërkon me çdo kusht fitoren, duke deklaruar se skuadra e tij është më e uritur për marrje të 3 pikëve. Yes. Yes, we have po i kemi pothuajse të gjithë lojtarët dhe lojtarët që do të futen në fushë nesër 11-a plus ata që do të jenë stol, do të jenë mjaft të motivuar dhe mjaft të uritur dhe madje më shumë të uritur se sa lojtarët e Partizanit për të marrë një rezultat pozitiv nga kjo ndeshje. Ne jemi profesionistë dhe duhet të përballemi me uljengritjet tona. Kemi punuar për të ndeshjen e Partizanit që do të zhvillohet të dielën, në mënyrë që të jemi sa më mirë gati, qoftë psikologjikisht apo mendrisht. Humbjet e pastaj janë gjëra që ndodhin, edhe duhet të përballemi gjithsesi me to. E dim që Partizani do të jetë mjaft i motivuar për të luajtur kundrejt nesh, por ne ata duhet të përballen me ne dhe ne jemi një ekip i fortë. Nesër do të jetë gjithashtu një ndeshje mjaft me rivalitet, por ne do të bëjmë maksimumin ton dhe dëshirojmë që të fusim në presion me principet tona të lojës, të cilat ne ndin të ekzekutojmë në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të dalim me një rezultat pozitiv në këtë ndeshje. Një formacion pa ndryshime të mëdha do të hidhet në fushë për këto 90 minutësh. Jemi akoma në përgatitje për ndeshjen e nesërme, nuk besoj se do të ketë shumë ndryshime. Megjithatë, ne kemi mundësi të mira për lojtarët që do të fusin fushë, sepse kemi mundësi zgjedhje. Pra, dhe mendoj se kushdo që do të futet nesër nga 11-a titullare, duhet të jap maksimumin e vet, të shkojë për te kapaciteteve të veta, dhe sepse edhe Partizani është një rival i madh dhe do të ta kërkojmë patjetër fitoren ndaj tyre. Kra Bërdariç në komunikimin me gazetarët ishte edhe mbrojtësi Esin Hakaj, i rikthyer pas 5 vitesh tek Vllaznia. Përballë këtë herë ka ish ekipin e tij, ndaj të cilit beson se Vllaznia do të dalë fitimtare. Normalisht kur luan kundër një ish ekipit ka emocione, është ndeshje shumë e fortë. Ata Partizani ka një ekip mirë, por besoj se ne kemi një ekip shumë më të mirë se ata. Ne shpresoj që po. Hakaj ka vlerësime pozitive për Kuqe Blut e këtij sezoni dhe i qëndron bindjes se janë pretendent për titull. Besoj se edhe si mjet do jetë një ekip shumë më i fortë dhe një pretendent kryesor. Shpresojnë që të e nisë marrë me Laçin, nërsa një barazim që nërsa nuk ishte i mirë, por kështu është futbolli, shpresojnë që të vazhdojmë me fitore. Përballja Partizani Vllaznia luhet në orën 19:45 të së dielës në Elbasan Arena.